Vitet e fundit të pleqërisë, 84 vjeçari Pashk Lala dhe bashkëshortja tij Semur po i kalojnë në një garazh në fshatin Shullas të Kurbinit, pa kushtet minimale të jetesës, për shkak se banesa e tyre është dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019. I moshuari ka bërë thirrje të vazhdueshme në media, por edhe në institucionet përkatëse për rindërtimin e banesës së tij, por kanë kaluar 5 vjet dhe ende nuk është bërë asgjë. Akoma s'kam hi, as nuk himren. Mu një shi madhë me rrave kam të pas frikë se bje bunon muri, në përplasat që ka muri, bunon lakështin, ke kam i garash që du kam besim se kam pas mlu në për makinë që du rri. A i tregon kalvarin e vuajtjeve dhe akuzon institucionet për manipulim e vlerësimin e dëmit të godinës. Pashk Lala thot se banesa është pabanueshme dhe duhet rindërtuar nga e para dhe se granti prej 500.000 lekësh që ka dhënë bashkia nuk mjafton, teksa ndihet i pashpres. I moshuari u bën thirrje institucioneve përgjegjëse që të përsërisin vlerësimin e dëmit dhe ta rindërtojnë banesën, ose në të kundur do të futet në grevurie. Janë lekat nuk i kam shpenzu, kam shku ke bashkia dhe i kam thonë. Urdoni paret e ju, ja unë shpit nuk e nëreshë mundësisht merë një mosëm rëgdoni shpit. Kini verifiku si mas dëshirë si juj, dhe si mas dëshirë si juj nuk kini shkryt të vërtetën. Sepse kini bo neglijenza. Njëherë kini thonë se nuk ka dëmtim hish, masa një ka të diti babanushëm. Du komision shëndëror, du komision shtetënor, të verifikoj të vërtetën. Në qoftë se nuk merën masa ligjore, unë dëshkët hinë grevurin palat kulturës. Ndërko në zonën e Kurbinit, ka ende me 10 familje, të cilët jetojnë në qadra apo kontenjer, ndërsa mbeten me shpresë se një ditë do të bëhen me banesë të re.